Të shtresat në nevojë, pensionistët janë shtresa më vulnerabile e popullsisë, duke qenë që pensioni mesatar aktualisht është mos nga vale rreth 19.800 lekë apo rreth 20.000 lekë të reja, po të kemi parasysh që minimumi jetik është rreth $6.8 për frym, nuk kupton që shik pensionistët janë një stres vulnerabile, po ashtu të gjitha ato familje që marrin asistencë sociale përsëri pjesë e popullsisë që dëmtohet nga kjo situatë. Të tjerë janë të gjitha ata me paga minimale apo punëtorë të pakualifikuar. Më thanë, kështu që këto janë shtresat më të prekura. Pastaj të gjitha shtresat e popullsisë normalisht në rritje të çmimit preken. Rritja e çmimit të naftës normalisht do ketë impakt tek logjistika. Logjistika do të rritë çmimin të shumë produkteve të tjera. Pam sot në Tiranë se si u reduktua flota e autobusëve në përdorim, që normalisht dha efekte qytetarët që deshe të kishin radhë më të gjata, pritje më të shumta të tjera, kështu që normalisht preket kryesisht stresat në nevojë, por dhe stresa e mesme apo stresa e pasur e popullsisë sigurisht që preket pak duke reduktuar, le të themi, ndoshta kursimet e tyre për të ardhmen, ndoshta ata nuk preken direkt e reduktimi i konsumit, por preken të reduktimi i kursimeve.